fokus qartë. U fokuson vetë lista PS-s, shkullaku po eci me PS-n. Si e gjykon listën? Të PS-s. Ka në ishte në një risi sipas teje, në një surprizë, në jo, sepse kuptohet as ata vetë se kanë ditur, i kanë marrë vesh moment fundit. Jo, patjetër. Pra aty nuk ka surprizë, si po t'ju pyesën tani t'ju bëj një quiz, ma thoni shpejt emrin e ministrit të financave, do ngjeni të gjithë ose që është ministër shumë i rëndësishëm. Edi Mark. Ose të Markuas nuk e di Xhan, po thash ju. Edi Mark. Kështu që këto nuk ka rëndësi. Po. Ja, akoma nuk e di, po nuk është se po të pyesësh kush është. Po jo me Google e di, unë që e di, e di kështu. Po. Petrit pra, Mala jo, apo jo. Po, po, gjete, gjete. Po, edhe më mend nga Petriti nga Petriti tjetër. Ë, domethënë për mua nuk kanë rëndësi emrat. Se këto vinte... Se kishte një koment që kjo list u mor që të mos kishte persona që kanë probleme drejt për drejta me SPAK-un. Atëre, Erjon Veliaj... Në Koberisha akuzoj për të kundër të një ka bërë një list... Po. Është thirë në SPAK shtator, nuk është person në tim, nuk është komuniku akuz. O Gerda Manasiliu është thirë, është marë në pytje në SPAK, kur ka qenë ministër shëndetësis për disa tendera caktuar. Emiriana Sako është thirë në SPAK për një çështje prap që ka të bëjë me abuzime me fondet bashkinë e Durrësit. Benet Beci nuk është vetë. Benet Beci nuk është vetë, po ka gjithë shtabin elektoral në të kapur ke metamorfoza, si Bajrat, si Plum Gjoka, që kanë dalë gjithë përgjime, që ishin të angazhuar në fushatën e Partisë Socialiste në Shkodër, ku si shkëlqeu Beneti me shtabin e vetë. Ulësiu është, e keni parasysh, Manalt, dosja e Dibërës, hajde vla se do të shojmë këtu, do të bëjmë atje, ndalo ato buzat, bëj presion administratës. Belinda është thirë, është pytë në SPAK, nga sa ka deklarua arvet për qështën i senatorit Tiranës. Mazniku nuk di, po, është thirë dhe Mazniku për prezdenë. Vjeshtë janë thirur deri tani, nuk ka akuza në betyre. Akuza nuk ka, po, ne të dyve s'ta kanë thirë akoma. Na pysin që është bërë me pezdenë në bashki, kur ka qenë Mazniku në kryetar, që është bërë me senatorit Tiranës, kur ka qenë Belinda ministre, e këshu me radhë. Niko është kretë oke dhe panë mirë, për mirene s'kam që a them, janë figura vjetra në Partitë Socialiste, kanë avantajin që dhe tani për ta nuk ka akuza për korupcion, më duke që Niko është thirë dhe i në SPAK, diçka më duke që ka të bëjmë Ministrinë e Bujësisë, o me AZBR-ën, me këto fondet, o nuk e di, që që nuk ka vajtë akoma, Ervin Demon nuk e di, Gonxhja përveç trashëgimis... Gonxhja është një rikëthim në... Përveç trashëgimis që ka mbajt kur ka qenë nën kryetar bashkije, pastaj ka qenë punë vetë, kurse ta Ulandi në keni parasysh vetën, në që të temi ta Ulandi. Pra, për ty nuk ka si surpriz në listë? Ska si surpriz, se të thash nuk ka rëndësi emrat që ka vënë Edi Rama. Ka një kufizim të fuqisë Veliajt në Tiranë? Jo. Pare. Ajo është kotë, do me thënë, ne dim shumë mirë që sigurisht që Edi Rama është ndjeshëm ndaj perceptimi publik, opinionit publik, aferat në bashkinë e Tiranës janë skandaloze. Dhe ne jemi një qyteti vogël, dhe ne dim që andodhë në bashkinë e Tiranës, si financojnë media caktura, si financojnë gazetarë caktuar, ku shkojnë ca lek, ku kanë vajt lek të inceneratorve, ku kanë ndërhyrë Erjon Veliaj, e tjere tjere. Kështu që gjithë kjo ndeshmëri, për shkak se dhe dy veprat, do të thosha unë që me siguri do të hynë në Guinness, që janë manualin botror të korrupsionit, janë 170 milion me gjithë dherat për incineratorin e Tiranës dhe nuk ka incinerator, është ajo bastaleta e famshme, qofse keni parasysh një gjerman, një francez që thonë këtu është bërë korrupsion, ka qenë kjo ura, bëm çik më të ngushtë, këtu tha ai ka qenë kemi bërë një incinerator, ku është? Nuk është. Pra ky është kulmi dhe e dyta që është nuk po prap në rekordet botërore të korrupsionit është që fondet 100% të tenderimit i merr i njëjti që punon dhe jep lekët edhe ka kompaninë që është rasti i PSD-s. Dhe duke qenë ndjeshëm, sepse akuzat janë tepër sensitive, Edi Rama ka lujt në imazh, do me thënë me demek që kujti shkon për shtatë, po jatë kur fuqinë e Erjon Velisë. Po që në fakt nuk është kurë. Gjëja normale do të ishte që nëse do të shkarkonte nga drejtues qarku për Tiranën, do të ishte një mesazh politik dhe për votusit e majtë dhe për opinionin publik. Nuk e ka bërë gjë tillë, po edhe ruhet. Pra, është ajo loja që këtu kanë qefë të besojnë shumë budalej që ka një konflikt mes Ramës dhe Veliaj, që ata ka një... Kushe besojnë? Pra, budalejnë të besojnë të që ka një konflikt. Ajo është një loj që Rama e bënerë pasere, të luan si macja me mion.
E njëjta histori me Sajmir Tahirin, e mbani mend atëherë, e njëjta me Tito Lushnjë, që nuk shoh. Jo, një gjë desha me, sa ta përmendë. Nuk shoh asnjë surprizë. Po. E para Edi Rama nuk besoj që ka miqësi ose po ka raporte miqësie me njerëzit në listë. Qoftë edhe me Rion Velin. Jo, ska, ai ka raporte subordinimi te një kryetari me varësit e tij. Rama s'ka si mik. Meqense përgjithësi jo të ketë mik parti. Shpejtove ose ma shpejtove. Ka pas. Ma shpejtove me ndimin për